Të dashur shqiptar, historia e Shqipërisë është e shkruar në këtë letër të bukur që përdoret për arsye fiziologjike, është letër e mrekullueshme. Ky është libri i historisë së Shqipërisë. Po ta hapësh, këtu është e gjithë historia e kombit tonë të shquar. Dhe këtu un kam gjetur pikërisht në këtë faqe origjinën e emrit të lumit Genusas. Çfarë është Genusas, të dashur shqiptar? E pra këtu shkruhet që Genusas vjen nga helenishtja Genusas dhe fjala Genusas e helenishtes është interpretim i latinishtes në rastin gjinore për fjalën gjuri, të dashur shqiptar. Ja, këtu është e shkruar, ju nuk e dalloni dot, po t'i afroni syt më shumë te kjo letra e bukur, do ta gjeni historinë e Shqipërisë dhe këto janë dokumenta që ka shfrytzuar edhe studia e etimologjisë. Ajo ka vërtetuar që Akili është pellazg shqiptar dhe nga fjalët monosilabike të gjuhës majmunore të dykëmshit të bardh ka dalë çdo fjalë e latinishtes dhe e greqishtes, dhe këtu ajo i ka gjetur të gjitha dokumentat për gjuhën shqipe të shkruara me disa gërma të palexueshme, po që po ta lagësh me disa lloj lëngjesh të veçanta, do zbulohet një shkrim i lashtë pellazg në këtë letër, dhe aty do të gjeni dhe fjalën Genusos, të dashur shqiptar. Ta shikojmë bashk origjinën e kësaj fjale hap pas hapi. Është madhështore. Të dashur shqiptar, askush nuk mund të na e mohojë ne origjinën primordiale të gjuhës shqipe. Shqipja është origjina e gjuhëve indoeuropiane. Shqipja është gjuha pellazgjike, nëna e të gjitha gjuhëve të botës. Të gjithë majmunët flisin shqip, të dashur shqiptar, dhe pastaj vendosen të flasin latinisht dhe greqisht. Dhe kjo mund të vërtetohet me fjalën e gjunit, që për mendimin tim bën pjesë pikërisht në këtë rënj, gjuni, sepse gjendet në gjuhën sanskrite, xhanu i thon gjunit, në gjuhën persiane zanu i thon gjunit, dhe në gjuhën armene çunër i thon gjunrit. Po kështu kjo gjendet në gjuhën helene, gonu i thon gjunit, gjendet në gjuhën gotike, kniu i thon gjunit, po ashtu edhe në gjuhën latine, genu i thon gjunit. Mirë po, është gjetur një vend shumë i bukur në Mesapi që quhet Trigonoa. Ka kuptimin tregjunjtë. Po ashtu gjendet emri Genusus, emri i shkumbinit, gjendet gjithashtu Genusia në Mesapi, po ashtu gjendet në vendin e Ligurasve në veri të Gadishullit italik një qytet që quhet Genua. Pra ka kuptimin gjuni. Dhe prej këndej pra vjen Genusos, emri i shkumbinit. Tani kjo duket shumë e thjeshtë, por po ta shikosh me vëmendje se si u formon këtë fjalë, historia është krejt ndryshe. Po ta shikojmë, kjo është një fjalë shumë e lashtë, është gjetur në gjuhën tokariane, është gjetur në gjuhën hitite, fjala gjuni, dhe që ta kuptojmë origjinën e kësaj fjale në gjuhën mollose, ilire, do të shikojmë se çfarë ndryshimesh fonetike ka hapësuar kjo fjalë në gjuhën mollose. Por kjo nuk kuptohet me germat latine, kjo kuptohet kur përdor germat origjinale të mollosëve, germat e alfabetit helen. Në greqishtën e sotme kjo shkruhet Genova me b, por shqiptohet v. Në gjuhën ilire kjo shkruheshte Genua. Në gjuhën ilire kjo është ndërkohë që në gjuhën ilire kjo shkruhej Genua. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pse? Sepse kjo fjalë Genua përmendet në veprën e një autori nga Kreta që quhej Rianos. Ishte poet, gramatikan, banor i lindur në Kretë dhe bashkohor i Erastotenesit. Ai tregon që
Genoa është origjina e udhëheqësit molos. Genoas. Për këtë nuk dinim gjë fare. Këtë e kam mësuar unë sot krejt rastësisht të dashur shqiptar. Dhe ai thotë që fjala Genoa është në fakt një shkurtim i fjalës Genoua në gjuhën ilire, e cila sillet sikur të ishte një dialekt helen. Në gjuhën greke të sotme kjo do ishte Genua. Mirë po, në gjuhën e lashtë ilire ka qenë Genua. Tani shikoni me kujdes se çfarë ka ndodhur. Emri i udhëheqësit mollos, Genuas, është në fakt emri i rasës gjinore të qytetit Genua në gjuhën helene. Pra Genuas ishte udhëheqësi nga Genua, nga Gjenova e Ligurazve që quheshin Ilir gjithashtu, por në veri të Italisë. Ky emër bëhet emri i udhëheqësit mollos dhe pastaj bëhet emri i lumit të Genusos ose të shkumbinit. Tani shikoni ndryshimet fonetike që kanë ndodhur në helenishtën e lashtë dhe në ilirisht. Genoa vjen nga Genua. Pra nga vjen dhe emri Genoas, udhëheqësi i epiriotëve mollos. Për këtë zbulim madhështor janë përdorur 8.565.681 fjalë. Është e paimagjinueshme numri i teksteve që është shfrytzuar për të gjetur që emri Genuas është në fakt rasa gjinore e emrit të qytetit Genoa. Pra ky është emri i udhëheqësit ilir, rasa gjinore e helenishtes, për qytetin e Ligurazve. Tani nga e diun këtë? E di duke lexuar në origjinal Stefanosin e Bizantit, vepra e tij Ethnica. Dhe këtu tregohet që Genoa ishte një qytet i Ligurazve në Itali dhe banorët quhen Genoates, i cili është në fakt një emër në helenisht në shumës. Pastaj, pikërisht në këtë fjalor tregohet që ekziston fisi i lirë, Genoaioi, një fis mollos që unë nuk e kisha iden se ekzistonte. Kur them që unë se kisha iden, asnjë nga anëtarët e Akademisë së Shkencave nuk e ka ditur deri më sot që ekziston ky fis i lirë. Emri i cilit vjen nga emri i udhëheqësit mollos. Por emri i udhëheqësit mollos vjen nga emri i qytetit Genoa tek Ligurët në Itali. Këtë e kanë gjetur në librin e 4 të quajtur Thesalika, që do thot gjuha thesaliane, gjuhë helene. Ky është kuptimi i fjalës Thesalika. Pra, mollosët, sipas autorit helen, kanë folur dialektin e Thesalisë, që ndryshe quhet dhe dialekti i Pellazgëve, sepse në Thesali është Pelazgiotis, vendi i Pellazgëve. Pra ilirishtja dhe pelazgjishtja është e njëjta gjuhë, është gjuha e Thesalisë, një gjuhë helene. Pra sot të dashur shqiptar, mësuam që emri Genusos, kështu shqiptohej në helenisht dhe në ilirisht, vjen nga gjinoria Genus e latinishtes që do thot gjuni. Pra nuk vjen nga shqipja. Vjen drejt për drejt nga latinishtja. Bëhet emri i udhëheqësit mollos dhe pastaj ndryshon sipas ligjeve fonetike të helenishtes për të pastaj emri i personit nga Genoa bëhet emri i lumit Genusos, që është në fakt nga gjinoria e latinishtes Genus, që do thot i gjurit. Tani pranoni që kjo është përtej imagjinatës njerëzore, sepse në greqishtën e sotme kjo shqiptohet Genusos. Pra, grekët nuk mund ta bënin dot këtë zbulim, sepse ka që ndryshime të thella fonetike kanë ndodhur në greqisht, saqë ata po ta kishin bërë këtë zbulim do e kishin botuar. Pra nuk ka dalë gjikundi, është për herë të parë. Kjo dhe për arsyen që rasat e lashta të helenishtes janë reduktuar në greqishtën e sotme,
nuk ekzistojnë. Këto raste të lashta nuk ekzistojnë më. Pra, sipas të gjitha gjasave, emri shkumbinit vjen nga latinishtja Scampinus. Dhe Genusus është një emër që ne nuk e kemi dëgjuar kur, e kemi mësuar nga Enciklopedia Britanike, por deri tani nuk di se nga vinte ç'kuptim kishte. Vjen nga fjala e gjunit në gjuhën latine, por nga fjala e gjunit në gjuhën latine vjen dhe emri i fisit të mollozëve, siç e pat më sipër. Pra, emri i lumit ka një burim tjetër, gjinoria e fjalës gjuri në latinisht, ndërsa emri i udhëheqësit molloz vjen nga qyteti Genoa, që gjithashtu ka kuptimin gjuni në gjuhën e ligurasve. Pra janë dy fjalë me dy burime të ndryshme, por që në fakt janë nga latinishtja me kuptimin e gjunit. Pra dhe njëherë, Genusos vjen nga latinishtja genus, gjinoria e fjalës genu, gjuni. Por, emri i udhëheqësit i lirë, Genoas, vjen nga emri i qytetit Genoa, të ligurasve. Pra emri i lumit dhe emri i udhëheqësit të qytetit janë me dy burime të ndryshme. Kjo është gjithë ideja. Këtë zbulim kam bërë unë. Po kuptohet mendimën e inteligjencës kompjuterike. Janë shfrytzuar gati 9 milion fjalë të gjitha teksteve latine helene të mbledhura së bashku për ta gjetur që emri Genusos vjen nga gjinoria genu, gjuni, i latinishtes, ndërsa emri Genoas, udhëheqësi i mollozëve, vjen nga emri qytetit Genoa, i ligurasve, në Italinë e Veriut. E pabesueshme. Grekët nuk e dinin fare një gjë të tillë, absolutisht fare. Është zbulimi im personal. A jeni krenar? Pra, historia që po ju afroj unë nuk është histori e nxjerrë nga letra higjienike. Është histori e vërtet. Ju s'kishit dëgjuar kur për fjalën Genusos. Pranojeni. Atëherë si kemi banuar ne në Iliri, kur ne nuk e kemi ditur që ekzistonte lumi Genusos? Ne i themi shkumbini. S'kemi dëgjuar kur këtë fjalë. E kemi mësuar nga Enciklopedia Britanike. E kuptoni tani shumë mirë, përfundimisht, që shqiptarët janë shtyrë nga slavët, nga Dalmacia, për në Prygia, që ishte vendi i prygasve. Slavët i thonë bregu, po ashtu edhe shqiptarët i thonë bregu. Pra kjo fjalë vjen nga gjuhët slave. Në gjuhën kelte kjo ishte Prygia, bregu. Në gjuhën helene kjo është Epirus, bregu, gjithashtu. Pra ne kemi ardhur nga Dalmacia këtu. E të mërshme, adheu ynë është Dalmacia, aty janë kroatët sot. Kjo është e vërteta, prenojeni tani. Mos e luani më bishtin. Ju a ka zënë rota bishtin. Tani duhet ta ruajmë ne këtë dhe ky është adheu ynë dhe duhet të ndrojmë të gjitha emrat grek. Dhe emrat ilirë janë emra grek. A kuptuat apo jo? Të gjithë. Emrat e qyteteve, të fshatrave, të fushave të lumenjve janë emra grek. Duhen hequr. Pra njërin e kemi hequr, Genusos, e kthyem në shkumbini, vet ne shqiptarët. Bravo ne. Po do t'i heqim tash të gjitha emrat e tjerë helen, edhe ilir, sepse janë helen. A kuptuat apo jo? Ky është adheu ynë. Duhet ta duam. Kjo është nëna jon, Shqipëria. Duhet ta duam dhe të heqim emrat helen, të bllokojmë kufirin me Greqinë. Greqia e do këtë vend, të gjithë Shqipërinë. Jo vetëm Shqipërinë e Jugut, absolutisht të gjithë Shqipërinë. Qyteti më i lartë është Skodrinon, qytet helen, i printuar në monedat ilire helene, në numër shumës, koinon Skodrinon. Ju falemnderit të dashur shqiptar dhe unë jam patrioti më i madh. Unë them, çrëndësi ka kush ka banuar këtu, jemi ne, është adheu jon, do t'i heqim emrat helen, miru pafshim, biseda mbyllur. S'ka më për çfarë të diskutojmë më.